Ситон Брохеми nga Gazi Lociellës, ish deputetja Poston Vition, ish deputetja Lëvizje Socialiste për Integrim. Flojda Kërpaci së fundmi ka publikuar në Facebook një video ku fton të gjithë personat që do t'i bashkohen protestave të opozitës që ta shohin atë. Në këtë video të shpërndar nga ish deputetja shpjegohet hap pas hapi se si të përgatitet një maskë antigaz e përgatitur me mjete rrethanore. Ja dhe postimi sa i plot bashkë me videon. Kjo video tregon mënyrën për të mbrojtur ndaj lëndëve helmuese luftarake Edi Ramës, pregatitur nga të rinjtë e LSI-s, gjithmonë gati, shkruan ajo.